Tema e dytë për ditën e sotme është djegja. Djegja është një fenomen që ndodh shpesh në natyrë. Kushti kryesor i zhvillimit të tij është prezenca e oksigjenit që gjendet në masën 20% në ajër. Kujtojmë këtu djegjen e qymyrit apo të druve. Gjatë këtij procesi çlirohet shumë energji në formën e dritës dhe të nxehtësisë. Në fund të tij krijohet një përzierje kriprash që ne e njohim si hi. Në kontrast me hirin që krijohet nga djegja e elementëve kimik, kryesisht e metaleve, ku përbërjet që krijohen janë okside. Kur metalet veprojnë me oksigjenin, formohen okside bazike, ndërsa kur jo metalet veprojnë me oksigjenin, formohen okside acide. Skemat e përgjithshme për këto dy tipe reaksionesh janë: metal plus oksigjen formon oksid metali. Shembuj për këtë është oksidimi i natriumit deri në oksid natriumi, oksidimi i magnezit deri në oksid magnezi, ndërsa reaksioni i përgjithshëm i djegjes së jo metaleve përfaqësohet me skemën jo metal plus oksigjen formon oksid jo metali. Shembuj janë djegja e squfurit deri në trioksid squfuri ose oksid squfur 6 valent, djegja e karbonit deri në dioksid karboni. Por si zhvillohen këto reaksione në laborator ti shikojmë gjatë eksperimentit. Le të shohim si digjen element kimik në prezencë të oksigjenit. I pari që po shikoni është karboni. Tani natriumi. Oksidimi i këtij të fundit shkon deri në peroksid natriumi. Shikoni karakteristikat e peroksidit në ndryshim nga metali ku u nisëm. Kjo është djegja e fosforit kuq. Shikoni edhe ngjyrën e flakës që është e verdhë. Fosforin e kuq që gjejmë edhe te kokat e shkrepseve. Procesi shoqërohet me shqyrimin e një tymi të bardhë. Tani shohim djegjen e një shiriti magnezi. Shikoni ngjyrën e flakës që është e bardhë. Këtu jepet djegja e squfurit që fillon me shkrirjen fillestare të këtij. Dhe ngjyra e flakës që është blu me një nuancë të lehtë lila. Magnezi është një metal që kur digjet në oksigjen formon oksidin e magnezit. Le të krahasojmë vetit fiziko-kimike të këtyre tre substancave sipas tabelës. Po të krahasohen me kujdes vetit fizike në tabelë, shikojmë se oksidi i magnezit ka veti fizike krejtësisht të ndryshme nga elementët që ndërtojnë atë, nga magnezi dhe nga oksigjeni.